Mirë se ardhët. Si jeni? Mirë se gjetëm. Si ka lutë? Si ke qenë? Admirë mirë. Faleminderit. Sezoni ka fillu. Mirëpresim mysafir. Sa ka marr menaxhimi ka një muaj e pak. Edhe inshallah me shpresë Zotit të ecim përpara, të bëjmë rregullime, ndryshime. Landi sa ka ardhur nga Anglia dhe më bë shumë qefi që morë në dorë menaxhimin e një biznesi familjar tuaj, që në fakt e keni ngritur, e kanë ngritur familja me shumë mund gjatë gjithë kohës dhe me shumë punë. Këto janë modelet e mira që sjellim ne, edhe që duhet vinë edhe për turizmin, ku të gjithë ato që kanë jetuar jashtë kanë një frym tjetër të bërit biznesit, e shohin tashmë Elbasanin, por edhe gjithë Shqipërinë në perspektivat e tyre, jo vetëm për të jetuar, por edhe për të zhvilluar familjet, ekonomitë dhe për të çuar përpara bizneset familjare patjetër. Në fakt ne jemi në kulmin e sezonit ligjës. Po. Megjithatë, jo vetëm ligja, por e gjithë Shqipëria ka pasur një rritje të numrit turistëve. Po një gjë në fakt është e vërtetë. Më lirë se sa në ligj, ku çmimi sa i kemi. Më lirë se në ligj nuk ka as me vend në Ballkan. Gati më pak se 40 euro dhoma. Po, e vërtet. Ku përfshihet brenda ushqimi, fjetja, trajtimi me balt, ti ke në fakt këtu është vetëm një pishinë që ne kemi pishinë. Pishinë me ujë ligje. Me ujë, me ujë termal. Me ujë termal, po. Që është në fakt ndër të vetmet që i kemi në zonën e Treganit, në ligjat e Elbasanit. Saktë. Dhe kjo patjetër që është një e mirë plus për biznesin. Edhe turizmi kurativ në të gjithë zonën e Elbasanit dhe zonën e Ligjës ka mbajtur gjallë një strukturë prej kohësh, struktura tona hotelerike, dhe kanë pasur edhe një zhvillim patjetër. Ne na keni pasur dhe na keni mbështetje. Ju falenderoj. Për të gjitha nevojat, për të gjitha problemet, uroj shumë që t'ju eci edhe ju mbar. Ju falenderoj për shpresën dhe mirëbesimin. Ne do mundohemi që çdo gjë ta bëjmë sa më natyrale edhe sa më efikase kundrejt klientëve.